Elbasan, Edlira Xherin e shoh që është duke na pritur në këto çaste. Edlira, të përshëndes, më thuaj. E sirele të përshëndes, edhe në qytetin Elbasanit ka pasur ditën e sot me një mori aktivitetesh kushtuar 7 marsit, fëmijë me buzëqeshje, me lule në përduar, me dhurata për mësuesit e tyre, por edhe mësuesit emocionuar, të cilët në momentin që takonin nxënësit e tyre, kanë shprehur dashamirësi dhe emocionet për të ditë kaq të shenjtë për ta. Unë këtu jam pozicionuar me mësuese Arianën, e cila prej 22 vitesh është pjesë e arsimit shqiptar, ajo thotë se arsimi për të është një mision, sakrificë, por edhe shumë dashuri. Megjithatë, Ariana, si është për ty të jesh mësuese, sa rëndësi ka 7 marsi? Faleminderit për vizitën sot te shkolla jonë. Unë gjej rastin të falenderoj jo vetëm mësuesit e shkollës Jorgji Dilo, mësuesit Elbasanit, mësuesit e gjithë Shqipërisë dhe gjithë botës. Mësuesi është ajo pema që do lëshoj kokrat e së ardhmes, që kështu është guri themel i dijes edhe i një shoqërie sa më të mbar për ne edhe për mbar botën. Aty lind ai mësuesi i së nesërmes, lind mjeku që do kuroj plagët e njerëzve, do lindi avokati, do lindi inxhinieri, pra është gjithë e ardhmja në dorën e mësuesit. Që kështu vlen për të vlerësuar e gjithë puna e mësuesve dhe unë jam shumë e privilegjuar sot që të bëj këtë urim, falënderim, mirënjohje dhe respekt për gjithë punën e palodhur që ato bëjnë çdo ditë. Jemi përballë një gjeneratë të re, që kanë ndryshuar vite 22 vite në krahasim me këtu për misioni është i njëjtë. Misioni është i njëjtë, sakrifica e mësuesve është e njëjtë. Janë thjesht brezat që sot janë më të lirë për të shprehur, janë brezat e teknologjisë që për fat të mirë kanë shumë njohuri, por dhe që rëndojnë pak tek mësimdhënia, sepse fokusohen drejt teknologjisë. Por puna jonë është gjithmonë ajo që është që insistojmë gjithmonë që libri është i shenjtë, dija është e shenjtë dhe mësuesi është prindi i dytë. Do të thonë në këtë aspekt vlen për të vlerësuar puna e mësuesit. Të lutem, pyete pak mësuesen, sa kanë ndryshuar brezat në krahasim me herën e parë kur ajo ka dhënë mësim dhe tani aktualisht? Të njëjtën pyetje do të nisja. Ariana, në këto 22 vite mësimdhënie të cilën ti e zhvillon me kaq përkushtim, realisht sa kanë ndryshuar brezat në fillimet e tua në krahasim me periudhën që ti aktualisht vazhdon dhe të nxjerrësh brezat çdo ditë? Ndryshimi nuk mund të them që është për keq, ndryshimi është për mirë. Fëmijët janë më kërkues, jemi gjithmonë, mësimdhënia është drejtuar tani drejt mendimit kritik. Ka pak vështirësi, por është shumë domethënëse të bëjmë fëmijë që të jenë kritik për të ardhmen. Domthonë kjo është vështirësia që lind nga të dyja palët, por është shumë gjë e bukur që ne të ndërtojmë këto fëmijë të së ardhmes kritik ndaj çdo dukurie, ndaj çdo ndodhje të jetës. Por t'i bërë ato në fund fundit të afër të zgjidhë dhe probleme. Pra në qofë se deri dje në kurikulën e më pashme mundoheshim që ishim riprodhues më shumë se sa kritik, sot çdo gjë që mësohet është duke menduar pse na duhet. Dhe duke ushtruar këtë psen, ne japim gjithmonë atë që ajo që mësohet është e duhura dhe mbetet gjithkohon në mendjen e fëmijëve. Ndërkohë atë vjen keq që në këto 22 vite profesioni mësuesit nuk vlerësohet siç ka zhvlerësuar më parë kur ti e ke nisur. Nuk vlerësohet. Do më vinte keq të thosha që nuk vlerësohet, ndoshta është zbehur disi, sepse të shikoj e sot fëmijët me urimet që kam bërë për mësuesin dhe më kanë ngelur ndërmend një shprehje, mësuese prallore, nuk mund të them që është zbehur, pra fëmijët e ndjejnë mësuesin. Ne thjesht duhet bëjmë bashkëpunimin sa më shumë me mësuesin dhe besoj që ky është çelësi të gjithëve, se ndoshta ndonjëherë e lëm gjithçka në dorën e mësuesve
që kështu në qoftë do kemi një bashkëpunim të fortë, mësues, prindër, nxënës, gjithçka është më lehtë, edhe për mësuesin, edhe fëmia ndihet mirë, edhe prindi ndihet mirë. Pra unë mendoj që duhet bëj atë apelin, të lutem, ju lutem prindër, bashkëpunoni, flisni me mësuesit për të kuptuar botën e fëmijëve, sepse gjysma e ditës është në shkollë. Që kështu nëse ne kuptojmë çfarë ndodh në shkollë dhe mësuesi kupton çfarë ndodh në shtëpi, ne do të jemi pranë fëmijës. Dhe do të jetë më lehtë për të mirë kuptuar puna e mësuesit. Edhe ndonjë shkarje vogël e mësuesit do të ishte shumë e lehtë për t'u kaluar dhe vlerësimi duhet të ishte maksimal. Ja ka lehtësuar apo vështirësuar punën, po themi, gjithë zhvillimit teknologjik i viteve të fundit? Më thonë nga studia që të ka lehtësuar apo të ka vështirësuar i gjithë zhvillimit teknologjik i viteve të fundit, ty si mësuese, por edhe shkollës tënde, mënyrën se si procedoni? Në shkolla jonë për fatë mirë i ka infrastrukturën edhe baza materiale për zhvillimin e mësimit në mënyrë të digitalizuar. Dhe në orët e mësimit që ne zhvillojmë të integruara me teknologjin janë shumë të bukra. E lehtëson punën e mësuesit, sepse faktikisht mjafton një video t'i vësh fëmijës dhe t'a bësh kritik të mendoj dhe të diskutoj për të është gjë e bukur. Plus që e nxjerr edhe nga ajo rutina e përditshme dhe jep pak ngjyra dhe gjallëri. Mësimi alternuar, jo vetëm teknologji, po një mësimi alternuar, teknologji dhe libër, është shumë ideal. Është shumë lehtësues dhe është më i kapshëm dhe më i lehtë për fëmijët. Vjen edhe pranë botës së tyre, sepse teknologji jo. Mjafton në puna pak e vështirë e mësuesit është sepse duhet i drejtoj që kjo teknologji të punohet të kërkohet për mësimin. Kjo është e gjitha. Do ishte mirë që këtë ta bënte edhe prindi në shtëpi, duke e monitoruar sa më shumë përdorimin e teknologjisë në shtëpi, për ato rrjetet që për fat të keq na ndikojnë negativisht. E fundit, tre problematikat kryesore sipas mësueses në arsim, sot që flasim, cilat janë? Tre problematikat kryesore në arsim, duke marrë parasysh periudhën në cilën flasim, cilat janë sipas teje? Në kohën e sotme, mendoj që ne kemi filluar të kërkojmë pak të drejta, më shumë se sa përgjegjësi. Dhe ndoshta duke i alternuar këto të dyja, të lehtësohet akoma dhe më shumë puna e mësuesit. Kjo është çelësi, pra që duhet të zbatojmë të drejtat, por ashtu si që kërkojmë të drejtat, duhet të bëjmë përgjegjësit. Nëse si kush do të marri përgjegjësit që i takon, është çelësi i suksesit. Është çelësi i suksesit. Do të thonë, punë dhe të drejtë. Kjo do të ishte ajo që unë do kërkoja, do të thonë, që të ndryshojnë në të ardhme. Padyshim, sa më shumë bazë materiale për mësuesin, do të ishte më lehtësuese për procesin mësimor. Këto të dyja do veçoja. Në përgjithësi. Mirë, faleminderit shumë Elvira, falenderoj edhe mësuesen edhe ju urojmë asaj gëzuar festën edhe gjitha mësueseve në Shqipëri. Faleminderit shumë Elvira që na solle zërin e një mësuese në fakt në program.